Pa ta mundësin të njoh pa drejtsin, tani do të kërkoj drejtsin, reagon Sajmir Tahiri pas daljes nga burgu. Ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka bërë reagimin e parë pas daljes nga burgu ditën e sotme. Përmes një postimi në Facebook, Tahiri shkruan se tani ka mundësin për të kërkuar drejtsin pas pa drejtsis që ju bë. Postimi Tahirit. Do të vazhdoj të kërkoj drejtsin, siç kam bërë deri më sot. Të falenderoj me zemër ty që ke besuar gjithmonë tek gjithçka jam dhe kam bërë. Faleminderit dhe ty që ke gënjur gjithmonë duke më kujtuar çmimin e të vërtetës. Pa ta mundësi të njihja pa drejtsin përballë, tani kam mundësin të kërkoj të drejtën pa kursim. Faleminderit pamas të gjithëve. Tahiri u dënua me 3 vite 4 muaj burg për shpërdorim detyre. Ai u lirua ditën e sotme dhe pjesën tjetër të dënimit prej një viti e 8 muaj do ta kryej në shtëpi. Lirimi i tij erdhi për shkak se bashkëshorti i tij kishte të pamundur të kujdesej për fëmijët për shkak të sëmundjes.